Ndaj do ta shikoni ju. Më vi mu këtu në Mynih, më bëj mu presion. O leni njerëzit e vet, ju të gjithë që shkruani aty, hajdin dilni edhe ju tek për tek, mu si U do që t'i ketë njerëzit këtu. Po nuk e tërhoqja zvarr për Mynih këtu dhe më shikoni pas. Hajde merre ke telefoni unë, hajde, gjithë ato që po shkruajnë tani aty po më shkruajnë mesazhe. Hajde merre ke telefoni ka unë. Merrni telefonin ka unë, hajde e keni këtu ka unë. Emrin e keni aty Kelmend Halili dhe më shikoni pastaj. Gjithë ju që jeni aty. Hajde merre telefonin ka unë. Po, që të bëna? Ti ta marrësh telefonin ka unë? Ha? Ti ta marrësh telefonin ka unë? Që të bëna ti? Jo ç'a bën unë, o faje. Jo, po si. Vish mu ti Mynih të bësh presion. Mirë më vlla, ti ti me mua merresh. Vish, unë dëgjoj mu këtu para live-it deri. Po, mirë, Fus, vlla, ti fus në bagazhe. Po mirë, po si Ha? pesha jote vlla, ç'a Jo gjuhë ti pe, po vish mu këtu në Mynih të bësh mu ti story e gjitha. Po ti vlla, vlla, të kisha Jo, respekt. jo të kam vlla, jo të kam vlla, unë të hedh, unë të rreq për zvarr, ma vlla, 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 vlla. Por edhe këto të gjithë njerëzit tu që po shkruajnë këtu re. Vi ta marrin telefonin ka unë, edhe Mirë, vlla. edhe ti. Edhe ti. Ma- Shkërdhat. Ah! Policaj. Le edhe policinë ti, se nuk ndihmon policia më këtu ti, nuk e rruajm leshin. Hajde, do të tregojmë, do të tregojmë gjithëve këtu. Jo vlla. Po rri këtu, po rri këtu pse ikën, rri këtu pse ikën, rri këtu pse ikën, rri këtu pse, mund të më bësh presion Myniti këtu, në vend teme. Ha? Jo vlla. Prisi të na marr çat, na vjen ai polici. Po ta mbyll të unë. Vlla, unë të hedh, unë të rreq për zvarr, ma Po vlla, vlla, vlla. Por edhe këto të gjithë njerëzit tu që po shkruajnë këtu re. Vi ta marrin telefonin ka unë, edhe Mirë, vlla. edhe ti. Edhe ti. Ma- Shkërdhat. Ah! Policaj. Le edhe policinë ti, se nuk ndihmon policia më këtu ti, nuk e rruajm leshin. Hajde, do të tregojmë, do të tregojmë gjithëve këtu. Jo vlla. Po rri këtu, po rri këtu pse ikën, rri këtu pse ikën, rri këtu pse ikën, rri këtu pse, mund të më bësh presion Myniti këtu, në vend teme. Ha? Jo vlla. Prisi të na marr çat, na vjen ai polici. Po ta mbyll të unë.